Ky është qenë i ri, i cili është një farforme i trajnuar vetëm në identifikimin dhe gjetjen e topit. Janë jashtëzakonisht shpejt dhe të fuqishëm, edhe siç e përmendi edhe ambasadori gjerman, kanë një aftësi të jashtëzakonshme nuhatjes. Atëherë ftojmë zyrtarin nga K9 me një qenë tashmë të trajnuar për të gjetur një armë të kontaminuar dhe të shohim se në këtë nivel do të vijnë pas trajnimit edhe qenë të ri të cilët sot janë dhënë donacion. Ju e sheni dallimin, qeni trajnuar në momentin që e gjen armën apo diçka që është e dyshuar, nuk guxon ta kontaminoj vendin e ngjarjes, mirë po vetëm ulet dhe jep sinjal që në këtë vend ka diçka të dyshuar. Ky është qeni trajnuar tashmë. Atëherë ju falenderit shumë zyrtarëve të njësisë K9. Ishte vetëm një demonstrim. Tash për fund kërkoj me mirësjellje prezencën e zotrit Çalaj dhe zonjës Suoko që të vinë dhe të na shkruajnë letër donacioni. Ju lutem zotri Çalaj. The passports Yeah, photos. of dogs. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. I nderuar zotri ministër Veliu, ministri i Ministrisë Punëve të Brendshme, e nderuar zonja Suoko, përfaqësuese e përhershme e UNDP-s në Kosovë, shkëlqësia juaj ambasador Health, të nderuar e prorët lartë Policisë Kosovës, të respektuar përfaqësues të mediave, zonja dhe zotrin. Unë jam mentor Cakulli, menaxher i programit për sigurinë kuadrët UNDP-s në Kosovë. Ju falenderit edhe një herë për prezencën tuaj sot dhe një herët ju dëshiroj mirëseardhje në ceremoninë zyrtare të organizuar nga UNDP me rastin e pranim dorëzimit të 5 qenëve K9 për njësinë K9 të Policisë Kosovës. Duke u bazuar dhe duke pasur parasysh situatën dhe kushtet e krijuara nga pandemia COVID-19, jemi kujdesur që edhe organizimin e kësaj ceremonie ta respektojmë në përpikëri rekomandimet e autoriteteve shëndetësore në mbrojtjen dhe parandalimin e përhapjes së kësaj pandemie. Andaj me mirësjellje kërkoj nga të gjithë pranishmit në këtë ceremoni të mbajnë distancën fizike dhe të kujdesen për veten dhe njëri tjetrin. Ky donacion nga UNDP është mundësuar me përkrahje të parezerë nga qeveria gjermane, e cila në kuadër të fondit të mirëbesimit Funding Window po jep kontribut të jashtëzakonshëm në zbatimin me sukses të udhërrëfysit rajonal që ka për qëllim kontrollin e armëve të vogla dhe të lehta në Ballkanin Perëndimor. Zonja dhe zotrin, siguria është parakushti thelbësor për një zhvillim dhe paqe të qëndrueshme. Siguria publike mbetet përgjegjësia të gjithë neve, pa dallim, por para së gjithash, siguria publike mbetet sfidë dhe në kuadër të sferës së sektorit të sigurisë. Kështu që kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj për një fjalë rasti drejtorin e përgjithshëm të Policisë Kosovës, zotri Çalaj. Zotri Çalaj, fjala për ju. Nderuar zoti Veliu, ministri i Punëve të Brendshme, e nderuara
zonja Soko, përfaqësuese e përhershme e UNDP-së në Kosovë, i nderuar zotri Hills, ambasador i ambasadës gjermane në Kosovë, të nderuar kolegë, të nderuara media, zonja dhe zotrinj. Leoni fillimisht t'ju falenderoj përzemërsisht për prezencën tuaj në ceremoninë e pranimdorëzimit të 5 qenëve për Policinë e Kosovës, dhe leoni të falenderoj UNDP-n dhe ambasadën gjermane për këtë donacion shumë të rëndësishëm për Policinë e Kosovës. Leoni po ashtu të falenderoj edhe partnerët tanë strategjik në kuadër të Bashkimit Evropian, të cilët në mënyrë të vazhdueshme mbështesin Policinë e Kosovës në avancimin dhe modernizimin e saj. Policia e Kosovës është agjenci profesionale e zbatimit të ligjit dhe e përkushtuar për ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike. Po ashtu, Policia e Kosovës luan një rol kyç në parandalimin dhe luftimin e trafikimit të armëve ilegale, si dhe në kontrollin e armëve të vogla dhe armëve të lehta. Deri më tani, sukseset e Policisë e Kosovës në këtë fushë janë mjaft evidente, ku përgjatë një viti kalendarik në kuadër të kontrolleve policore, kapjes së kontrabandimit të armëve në pikat e kalimit kufitar dhe zonës së gjelbër kufitare, parafërsisht konfiskohen rreth 1600 armë dhe municion të kalibrave të ndryshëm. Njëherët, dëshiroj të ju njoftoj se një nga sukseset e radhës të institucioneve të Republikës së Kosovës është edhe procesi i legalizimit të armëve ilegale në Kosovë. Vitin e kaluar, gjatë procesit të legalizimit të udhëhequr nga Ministria e Punëve Brendshme, Policia e Kosovës ka pranuar rreth 2000 kërkesa për legalizim të armëve ilegale që kanë qenë në duart e qytetarëve. Në kuadër të angazhimeve tona në implementimin e suksesshëm të planit të veprimit që derivon nga udhëfyesi rajonal, si dhe në përputhje me strategjinë kombëtare për kontrollimin e armëve të vogla dhe të lehta, Policia e Kosovës ka avancuar në shumë fusha. Me lejoni të përmend pikën e kontaktit të armëve FFP, e cila konsiderohet si një ndër praktikat më të mira jo vetëm në rajon, jo vetëm në kuadër të shteteve të Ballkanit Perëndimor, por edhe më gjerë. Kjo pikë e kontaktit për armë ka mësuar që për herë të parë të kemi shkëmbim real dhe të automatizuar të informatave me institucionet relevante në Republikën e Kosovës, që merren me fushën e kontrollit të armëve të vogla dhe të lehta, por edhe shkëmbimin informatave dhe përvojash me shtetet fqinje. Kemi pritur shumë vizita studimore nga kolegët tanë të policive fqinje për të parë zhvillimin dhe funksionalizimin e plot dhe të automatizuar të shkëmbimit të informatave që e posedojmë ne në Policinë e Kosovës. UNDP, përmes programit për sigurinë e Kosovë, me shumë se një dekadë përkrah Policinë e Kosovës dhe institucionet e Republikës së Kosovës, në përgjithësi në fushën e kontrollimit të armëve të vogla dhe të lehta, municionit dhe eksploziveve, si dhe në fushën e ngritjes së sigurisë kibernetike. Ceremonia e sotme për pranim dorëzimin e 5 qenëve për njësinë kënon të Policisë së Kosovës mundësohet nga UNDP përmes projektit SIAT, që me zemërgjësi financohet nga qeveria gjermane dhe ka për qëllim mbështetjen e policisë kufitare në ngritjen edhe më tej të produktivitetit policor në kontrollin kufitar dhe rritjen e numrit të detektivëve përmes pajisjeve të avancuara dhe konfiskimeve të armëve ilegale, municionit dhe eksploziveve. Posënojmë që edhe ky donacion të shërbej që Policia e Kosovës të tregoj vendosmërinë dhe profesionalizmin në trajnimin e këtyre qenëve në përputhje me tendet e reja të kontrabandimit të armëve të vogla dhe të lehta. Instruktorët policor të njësisë kënon të Policisë së Kosovës, pas kësaj ceremonie të pranim dorëzimit, në mënyrë aktive do të merren me trajnimin e qenëve në detektimin dhe në hatjen e materialit të quajtur polimer, ku tashmë armët moderne shumicën e përbërjes së tyre e kanë nga ky material. Synojmë që sikurse edhe për shembullin që kemi të pikës së kontaktit për armë FFP, edhe ky donacion do të na bëjë shembull në rajon dhe më gjerë dhe aktor konstruktiv në avancimin e sigurisë rajonale. Gjithashtu më lejon të nënvizoj se përkundër sfidave në implementimin e udhëfysit rajonal për kontrollimin e armëve të vogla dhe të lehta, Policia e Kosovës përmes partnerëve tanë strategjik në këtë fushë si UNDP, SISEK, Republika Federale e Gjermanisë, Franca dhe Shtetet e Bashkimit Evropian, padëshmon se është në rrugë shumë të mirë të arritjes dhe përmbushjes të gjitha indikatorëve kryesorë të performancës që direkt kontribuojnë në përmbushjen e objektivave të udhëfysit rajonal. Edhe një herë falenderojmë UNDP-n dhe qeverinë gjermane për tërë përkraje edhe nga instruktorët e njësisë këndon të Policisë së Kosovës, kërkoj që të filloj me përgatitjen dhe trajtimin e këtyre qenëve për çka edhe janë destinuar. Të nderuar pjesëmarrës, më lejoni ta përmbyll me një falënderim për të gjithë institucionet,
vendore dhe ndërkombëtare. Falenderoj edhe një herë UNDP-n, qeverinë gjermane, partnerët tonë të Bashkimit Evropian për përkrajen ndaj Policisë Kosovës dhe ju siguroj që Policia e Kosovës do të bëjë më të mirën që është e mundur që të ofrojmë siguri jo vetëm në këtë vend, por të jemi edhe faktor shumë i rëndësishëm i ofrimit të sigurisë në rajon dhe në gjërë. Faleminderit shumë. Drejtor Shqalaj, falenderit shumë për përkushtimin tuaj në avancimin e sigurisë për gjithë qytetarit. Njëherët ju përgëzoj për punën tuaj dhe të zyrtarët të Policisë Kosovës në përgjithësi, e cila është duke u bërë shembull jo vetëm brenda Kosovës, mirë po edhe jashtë. Me këtë rast pa humbur kohë, dëshiroj të ftoj për një fjalë rasti zotri Veliu, ministrin e punëve të brendshme. I nderuar ministër, fjala për ju. I nderuar drejtor Qalaj, i nderuar ambasador Held, zonja Susoko, të nderuar pror policor, të nderuar dhe të respektuar përfaqësues të mediave, zonja dhe zotri. Jam i nderuar të marr pjesë në këtë ceremoni zyrtare të pranim dorëzimit të 5 qenëve për Policinë e Kosovës, respektivisht njësinë kënon, të organizuar nga UNDP-a përmes programit për siguri në Kosovë. Me lejoni që në fillim të fjalimit tim të rikonfirmoj zotimin dhe përkushtimin e sinqert të institucioneve të Republikës Kosovës për të zbatuar në përpikri planin e veprimit të dalë nga udhërrëfyesi rajonal që ka për qëllim një zgjidhje të qëndrueshme për posedimin e paligjshëm, keqpërdorimin dhe trafikimin e armëve të vogla dhe të lehta dhe municionit në Ballkanin Perëndimor deri në vitin 2024. Kosova këtë plan të veprimit e ka bërë edhe pjesë të strategjisë kombëtare për kontrollin e armëve të vogla dhe të lehta. Gjithashtu më lejoni që të nënvizoj se krahas përkushtimit dhe profesionalizmit të zyrtarëve policor dhe zyrtarëve institucional në zbatimin e udhërrëfyesit rajonal, mbështetja e partnerëve tanë strategjik si UNDP, si SAK, Republika Federale e Gjermanisë, Franca dhe Shtetet e Bashkimit Evropian është shumë e domosdoshme dhe jetike. Siguria është një nga kushtet elementare për jetë të qetë dhe zhvillim ekonomik në çdo vend. Jemi dëshmitar se në mbar botën krimi dhe dukurit negative janë duke u zhvilluar jashtëzakonisht shpejt. Prandaj misioni dhe angazhimi ditor i Ministrisë së Punëve të Brendshme përmes dikastereve të saj është që në bashkëpunim të ngushtë me qytetarët të avancojmë nivelin e sigurisë në Kosovë dhe njëkohësisht të përmirësojmë cilësinë e jetës për qytetarët e Republikës Kosovës. Kosova në fushën e kontrollit dhe menaxhimit të armëve të vogla dhe të lehta ka harmonizuar legjislacionin vendor me praktikat më të mira ndërkombëtare, si dhe me direktivën për armë të Ballkanit të Bashkimit Evropian. Me këtë qasje, Kosova synon të bëhet shembull rajonal në këtë fushë dhe me sukses synojmë që ta përmbushim të gjithë zotimin e dhënë dhe obligimet që dalin nga udhërrëfyesi rajonal për Ballkanin Perëndimor. Në kuadër të projektit SIAT, që zbatohet nga UNDP përmes programit siguri në Kosovë, dhe mbështetur financiarisht nga qeveria gjermane, është duke u kontribuar jo vetëm në zhvillimin e kapaciteteve njerëzore përmes trajnimeve të specializuara për zyrtarët policor të pikave të kontrollit kufitar dhe kontrollit të vijes së zhvelbërt kufitare, por edhe në avancimin me pajisje të specializuara teknikologjike për një kontroll sa më efikas kufitar. Kjo përkrahje do të mundsoj që të rritet edhe më tej efikasiteti dhe produktiviteti policor kufitar në identifikimin, zbulimin dhe konfiskimin e armëve të vogla dhe të lehta që potencialisht mund të kontrabandohen në pikat e kalimit kufitar. Më lejoni që sinqerisht të falenderoj UNDP në Kosovë për dhurimin e këtij donacioni të përbën nga 5 qenë për Policinë e Kosovës,
si dhe jam mirënjohës për përkrajën e vazhdueshme në fushën e armëve të vogla dhe të lehta dhe fusha tjera që ndërlidhen me ngritjen e sigurisë në përgjithësi. Gjithashtu, falënderimi i veçantë i takon qeverisë gjermane që në mënyrë të parreshtur kontribon në avancimin e sigurisë dhe lehtësimin e angazhimeve tona në zbatimin me sukses të udhërrëfyesit rajonal. Instruktorëve të Policisë së Kosovës nga njësia Kënon ju uroj punë të mbarë në fillimin e trajnimit të këtyre qenëve dhe shumë suksese në terren për zbulimin dhe parandalimin e trafikimit ilegal të armëve të vogla dhe të lehta, municionit dhe eksplozive. Faleminderit. Nderuar Ministër Veliu, ju falemderit për zotimin dhe për kushtimin tuaj në fushën e sigurisë, me theks veçantë në zbatimin me sukses të udhërrëfyesit rajonal për Ballkanin Perëndimor. Të nderuar pjesëmarrës, siç e theksova edhe në fillim të hapjes së kësaj ceremonie, donacioni sotëm i UNDP-s përmes programit për sigurinë Kosovë i 5 qenëve për Policinë e Kosovës mundësohet nga qeveria gjermane dhe synim kryesor ka avancimin dhe ngritjen edhe më tej të produktivitetit policor në identifikimin, zbulimin dhe konfiskimin e armëve të vogla dhe të lehta, municionit dhe eksplozive në pikat e kalimit kufitar. Tani dëshiroj të ftoj zyrtarët dhe instruktorët profesionistë të Policisë Kosovës të njësisë Kënon që së bashku me 5 qenë të cilët do të durohen sot të vinë dhe të demonstrojnë një ushtrim të tyre. Ftojmë 5 qenë të rinj, Tina, Zigi, Ançi, Maxi dhe Porta, si pjesë antar të ri të njësisë Kënon. Tani, me mirësjellje, kam kënaqësinë të ftoj përfaqësuesen e përhershme të UNDP-s në Kosovë, zonjën Suoko, që të merr fjalën. Ms. Suoko, floor is yours. Dear Minister Veliu, dear Mr. Jalai, dear Ambassador Helt, dear representatives of media, ladies and gentlemen, and canine dogs. These last few months, we have found ourselves in an unprecedented situation. What began as a health crisis in a distant part of the world has now developed into a pandemic which spans continents. It is affecting the economy, how we interact, how we work, basically how we lead our lives. The interconnectedness of our complex world has become apparent. Similarly, we have become very aware of the reliance on our reliance on technology. We are acutely aware of how the pandemic has affected the population from a socio-economic point of view. However, there seems to be less discussion on how the pandemic is shaping the safety and security sector. The pandemic has not stopped criminal activities. If anything, it may have created new impetus, especially for cross-border, highly organized criminal activities. Given these exceptional circumstances, the challenges from a governance point of view is to continue to provide services to citizens while remaining effective and efficient. We need to take coherent actions which quickly address this complex and uncertain international security environment.
Security institutions must always be one step ahead, and this is what the Kosovo police is doing by expanding its capacities in fighting illicit arms trafficking. This is why I'm exceptionally happy to be here with you all today. UNDP's engagement to address small arms and light weapons, control and combating illicit arms trafficking in Kosovo is part of our commitment to promote human security and sustainable development and supporting Kosovo to fulfill its commitments towards the roadmap. And while much remains to be done, we should also remind ourselves of the great successes so far. Because of highly dedicated officials and the support from international partners, Kosovo Police today is recognized as one of the examples in the functionality of the firearms focal point, as we heard. Kosovo has become a best practice, which is shared also with the other law enforcement agencies in all jurisdictions in the Western Balkans and beyond. New technologies in small arms manufacturing have started using non-traditional materials such as polymers, 3D printing, and modifications in weapon design which make tracing of small arms increasingly challenging. Today, we are witnessing another step forward in fighting illicit arms trafficking. This time, however, it is not through technology, laws, or policies. It is through special 5 canine dogs who have become part of Kosovo Police K9 unit. These special dogs will be trained by the Kosovo Police K9 certified trainers to sniff and detect the polymers made weapons. I'm convinced that the Kosovo Police K9 unit will also serve as an example and will share their knowledge on polymer material with other colleagues in the Western Balkans. UNDP office in Kosovo will continue to strongly support the Ministry of Internal Affairs and law enforcement agencies to reduce illegal possession, misuse, and trafficking of small arms and light weapons. And I would like to thank Ambassador Helgt for the extraordinary support by the German Federal Republic that had funded this project. By successfully implementing the regional roadmap, Kosovo will move faster toward fulfillment of European Union requirements. Therefore, thanks are due to other EU member states, especially France, who jointly with Germany were at the forefront of developing and funding the regional roadmap implementation. Lastly, I would like to thank the brave women and men of Kosovo Police for their exemplary service in these exceptional circumstances. And I hope you will all stay safe and healthy. Thank you. Zonja Soko, ju falemnderit shumë për fjalën dhe kontributin tuaj në këtë fushë. Me këtë rast, kam nderin të ftoj për një fjalë rasti sponsorizuesin kryesor të këtij donacioni, shkëlqësinë e tij ambasadorin Helgt për një fjalë rasti. I nderuar, fjala për ju. Minister, Director General, may I first of all thank you for hosting us under these exceptional circumstances. I think we all are every day re-evaluating our agenda, whether to go forward with events or not. I decided to come here because I think it's an important sign, first of all, as support for Kosovo Police, nothing to add what Maria just said, and also in general for rule of law and cooperation.
I would like to thank, through the permanent representative Maria Swoko, UNDP, for the job your people, also via CSAC, have been doing for years now. What we are seeing today is a part of something much larger, getting cooperation in the region, but then also with the European Union and internationally going on especially illegal weapons, small and light weapons, which are a danger. A danger, first of all, for the citizens of Kosovo, but I would like to underline a danger also for police officers doing loyally their duty on the streets of this country. We have seen enough events over the past years where police officers were either hit or got killed in the line of duty, also because of illegal weapons. Now, what does this have to do with Germany? What does this have to do with France and the European Union? Well, security problems these days cannot be seen isolated. They demand cooperation. Parts of the weapons which were used in the terrorist attacks in Paris came from the Balkans. So it is our joint interest to fight these phenomena. Everything has been said about the settings, the program. I would just like to add on a personal note, what we are seeing here are high-tech devices, because I don't know if you were aware of it, dogs can differentiate approximately 1 million different smells. Human beings, 10,000. So that makes these animals very special, and I hope they will be of great support to the law enforcement agencies of this country. And maybe also in future steps, not just on the borders, because the phenomena of weapons doesn't just go via smuggling, but as I said, also presents a danger in the country. So, a good day for law enforcement. I think I have little to add on that one, except thanking once more the really relentless work of UNDP in this. That's one of the reasons why my government, not just on this project, but enjoys cooperating with UNDP. We have had significant progress over the past years also with the joint Franco-German initiative, as was pointed out both by Minister Velio and Director General Charlai. Kosovo plays an important part in this, and we hope to move further along this road, which is simply good for everybody because cooperation works. Thank you very much. Nderuar ambasador, ju falemnderit shumë për kontributin dhe për krajen tuaj në fushën e zbatimit të udhërrëfysit rajonal. Tani kërkoj mirëkuptimin tuaj dhe ftoj zyrtarët e policisë të Kosovës njësisë K9 që të bëjnë një demonstrim të shkurtër